Tone, tone, që nuk drejta, tone. Që ka cilini për këto qentë në Po, e kena, e kena bo qenë për si calën më ha. A kjo ai projekti që Po. po më? Mirëdita, kryetar. Mirëdita. Mirëdita. Po urdhoni gjy gazetar. Po. Po ka s'din, çka s'dalin këto gazetarët? Si hitna? Si hitna këto? Puna e gazetarisë që kjo është. Po çka të mresh nitna atë? Kryetar, para 4 viteve premtat se këta do rregulloni fabrikën e çipsive. E po. Kina premta, je Premtam, drejt. e vërtet. E premtam, E vërtet. nuk se se kina majt në llafin. Po para një 6-7 muajve rani breshën shumë i madh, i preshi këtë kumpirat. Këtë i thaj ti kumpirat Mu, perfekt. mu liq në mu, unë e këshilltar i komunës jam. Liq në mu, mi preshi 4 qile arë. 4 qile arë, pa ai fabrika nuk bëhet me patligjana, me kumpira bëhet. Mëse gjykova një gjë. Do sa vendi majra. Ta rajnë në 100, se kina bo për si sallon në hallka në 100 ta vjen. E në këta 100, 100, 100 nuk kanë e, çipsa. Nuk kanë çipsa, ato mish. Ven njerëzit më pugin kanë një mish, e do sa vendi majr çips. Që qytetarët e ndershëm të delin të pyetja pse qytetarët i hudhin mbeturinat këta. Normal ato duhet të ishin qenë. Po. Jet grosh, i pugin grosh, jet mish, i pugin mish. A mos më fal të po e ke për çipsa? Po. Po ma majt ba 10 miliardë në shkoni blini çipsa, unë nuk e di pse e bëni Po, nuk ka çaq problem, madh. ba, a që ja, Po, bismillah. mëse as ne nuk kemi gjë kontrollim atë bere breshën në i ka presh kumpirat. Së përzina në punë të Allahit, Po, me breshëm, shumë më. breshëm, po. Keni sa tjetër, a keni të pajtni? Kryetar, në Reçicë të vogël keni premtuar edhe se do ndërtoni pishina. Gjë pishinave? Bazen, kryetar, bazen. A, bazim, bazim. Ne kena premta. Kush ka premta? Ne premtam, o kryetar. Ku, a më ke fol taj? Unë e fol. E, po, po, a, po, po, kina premta që ki mund vasqare mama e punën e bazeneve, se unë atë ditë kum kam pak me zgjedhjet shumë i smetajtët. Qëllo, ne një me premtam se të bëjmë bazenta. Ama problemi janë se nesën të ankohen se mund të vumajtën callët në Reçajt. Po, u met një callë në bazen, kush kryetari i ka fajet? E ne ne gjibom e kena fitau të nderin me bazentat vogël për në po markete. Po, po kina qu, për këtë kina pat në bazene. Nuk bazen të marrim këto, gjithë 3 metre callë, ku mund të Shkojsh në lahet? market e blish, bile e kena bo pin 15 miliard 20. Po. E blish në market, e ne ne fitim si komun, e ne ju. Po, fitojmë ne, Po. fitojmë ne. Ju, Po, ju, një ju ditë thjesht tjetër. mund të laheni, dini sa keni tjetër.